Vendimi për të rifreskuar thuajse plotësisht grupin parlamentar me figura të reja e pangarkesa politike për Partinë Socialiste vjen me kostot e saj. Të rinj duhen mësuar e trajnuar, akademia politike e PS-s këtë herë nuk do të jetë një shkollë për ata që aspirojnë të përfshihen në politik, por për ata që kanë bërë tashmë hapin më të rëndësishëm, kanë siguruar një ulse në parlament. 53 deputetët që marrin për herë të parë një mandat, mes të cilëve 9 ministra aktual, do t'i nënshtrohen trajnimeve intensive për të njohur me praktikën legjislative, sjelljen në parlament, detyrat dhe të drejtat që u jep kushtetuta për ta kryer më së miri detyrën e tyre. Shkolla verore për ta fillon më 20 qershor. Kursi i deputetëve do të jetë intensiv çdo fundjavë në Selin Roz deri në fund të muajit korrik, ndërsa lektori i parë i rishtarëve të parlamentit do të jetë vetë kryeministri Edi Rama. Garda e vjetër e socialistëve emra si Erion Braçe, Fatmir Xhafaj, Niko Peleshi apo politikanë që ndër vite kanë mbajtur pozicione drejtuese në Kuvendin e Shqipërisë dhe të grupit socialist do të ndajnë me brezin e ri eksperiencën parlamentare. Qëllimi është që deputetët të kuptojnë rolin e tyre kushtetues dhe të mësojnë si ndërtohet marrëdhënia me elektoratin, pasi pjesa dërmuese e tyre shansin për të hyrë në parlament e mori përmes listave të mbyllura. Një sesion tjetër i posaçëm do të jetë njohja me procesin e integrimit evropian, si dhe përfaqësimi i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Leksionet do t'i japin ministrat me njohuri në fushat përkatëse, si Adea Pirdeni, edhe ish-ministria e jashtme Olta Xhaçka. Vera për deputetët e rinj do të jetë intensive para se në shtator të ulen për herë të parë në parlament pa ngarkesa personale, por me peshën e përgjegjësisë që u imponon familja e tyre politike e cila do të qeverisë vendin për mandatin e 4 radhësi.